Pas ditën e së premtes në Kamz, ekipi përfaqësuesi basketbolli Durrësak, Teuta Basket, ka shënuar një fitore të rëndësishme në betejën sportive të Superligës. Sipas ekspertëve që ndoqën ndeshjen, skuadra Durrësake Teuta shënoi një triumf të rëndësishëm në takimin e luajtur në Kamz, duke regjistruar një sukses me fitoren 3 shifrore, që arriti në rezultatin 83-100 pikë. Ekipi i bregdetarëve të Teutës nuk e diskutoi për asnjë moment fitoren. Ata pas një loje të bukur plot emocione që u dhan spektatorëve, triumfuan në periodën e parë me 4 pikë diferencë me rezultatin 21 kundrejt 17 pikë të vendasve. Më pas ata e thelluan sërish diferencën në fundin e pjesës së parë, duke shkuar në pushimin ndërmjet dy pjesëve me plus 15 pikë. Kamza reagoi gjatë pjesës së tretë duke synuar që të përmbysë rezultatin, por arriti për pak kohë vetëm ta ngushtoi atë me rezultatin 51-60. Loja u shoqërua me emocione dhe në 20 sekondat e fundit, ekipi i Durrësakëve shënoi edhe pikën e 100, duke mbyllur me këtë rezultat spektakolar edhe krejt takimin mbres lënës. Takimi përfundoi kështu me rezultatin 100-83 për Teutën.